başım. Hiç kendim nerede? O film Musamukuchi. Alô, Maria, estará de cine? Sim, dobra. Que é que te ouvidades? Maica. Mas dobra, que caieta. Mas dobra, leva tu. Com o filme Samukuchi. E é, mas gastates. Mas é, mas novo godinho. Ma dobro, bre sine, dobro, uzimam te lekove jebene. Ali Boga mi ni to ne rade. Ne, bre, ne pijem, koje pijem jebe, rasoj pijem. Nekoju rakiju jebeš, rakiju na lekove sam sine. Ma dobro, bre, ka dobro, ko u Kolevci. Dobro, super. Radosti puno se vdaje, pičke materine, šta ti kaže. Evo, sine, rekao sam da te zove malo prije za novu godinu, posle će biti ova mreža. Jebena, srećna ti nova, sine. Ajde, sve najbolje, ajde, pozdravi kući. Ajde, sine, lepo se zabavljaj, ajde, ća. Ajde, čiša, none pilo. I tebi, pizdu materinu, pičku mater. A, slobo. A ti je unike sam kao svire se da to na makinik noc za mnom je gao. Ovo da je inga pecijela mi opruta drug. Ajde. Pop sebe. Ajde. O to nije tam rekom bos marak. Ođo, hajde. Me in mest grove mu bos čel tog zime. Iju. Ajde nije od ću žene. Rahat. Ođo, ti be nam rahat. Šta pobolio? Samo late. O, a ti je unike mi rekom. Вот, трес, я помню, что я там бар мишти на. Поебе сады маэрдзи, я иди до крисма. А и кремня? Я цагандо, я там бар мигашти, да кэши, о, рамата, ну, ай, кута алти, ну, кута калошин. Примерно, кому шли им лея то, сви пардуали мо. Эхом гобе са кисен, тун гомет майтан. Экшен шли ни нире, сашмешен, карик, ни карик, экшен пос, и бешен бам. Ua, hojni, i kom hi grošni herb se mesa kisa šušalin, i kom hi indi gojt bam, tuj hi, e kom po, se kishin pas qalamit kret, e kom po atfar bundën e babadimet. Ua, thash babadimer është kjo, ata të menu që hajn. E pësova pasha shpirtin e nonës, vën e pësova babadimet. Ata nëjë sarve pi? Hajt qëllëm qëtë shka du zhëllohi. Zhëllohi, jam ta qingi vërë. Ma. Me dha ma? Asko. Allah ndër të mojë. Ura, pasha është bjetë e rënoz, unë të ute, ha? Asko. Se buqë e jo. Hajde, ajde që këtë i në bakse. E, mërë e Ramadan. Tri përcija në danë, o petë gladanë. A, jebem të gips në glavu, ti jebem u pičku, materinë, vidi. Kurvar. A, majku ti je. Vremena. Što bi rekli Amerikanci, you ask for it. Tražili ste, gledajte. Eve, teroristu, majku ti jeve. E, Boga mi zvaću te, jebaću ti majku. E, a di me kësi që s'kreshu të nëjaj? O, lohi, veni në ponë në Graci,
Venë në ponë në Bosne, edhe njerë më doke të konë në qaqaku më doke. Pa matë ja kohë, me diploma në kamarë, me që i të folë. Hajde, të zërën të rëmë. Hajde, hajde, këse në bashkë. Qumë që pasi shumë diplomën. Po, po më kështani, po pasha shpjetën në nëmës. Unë e thej në ashtë tirin e zhobës, në ashtë uët. Uët që shumë pava ka një këntëresi. Qumë që janë, qumë që jesë në qëna, hajde. O, më se janë i po shpjetën në ose nga vitëm të përshere katë në ndërëronë. Jo, jo, shumë të anë. Po, së manë një për Aman, se i të dhe një. Ja, më që pak ma... Hajde, a e ka arruar si një jetëra ju? Unë e Thomas Thirin e Jean-Claude, da kënë po atë një. A e provojnë a bashkë me bua ju? Vesh pak, hajde, vesh në sektat, i adore, që sa në jesë që do të shka, i gjëra shkam ka rinë. Drudza. Ma si era mi posto io. Io bacio la Madonna. Ma si faccio sempre. Sono il capolore. Io come sai. What function? Kue hadresi, sa herëtër me barstili, të të fyë të gnosë, u që të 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 fajnë, po shpijë dhe në rëzë, u e si në rëzë më nësë. Po që a lektimi se a gjerë më nërë të s'ka telefonot, hajde. Ava. Hajde. U e që të të fajnë. Ka më të gjithë. O, Ramadani, këtë si bre verat të mili. Shta ratish? Ma s'poderat, ma herët i bruna i lasin, për muna me hongërë. Ta mu t'a frigoritë e rëndë. Gjësë në pëzionin më nuk bonë në doktor, t'a nëzita kamilën, 300 duhet të në shokë. Që tu knoqë të përvitëri, që ashtë? O, knaqë, knaqë, majku ti jebem, jebem ti gjithë në glau. Ne pëjtë dhe viagre, majku ti jebem. Punisht po frike, ha? Më sëmë plasë, gjësë që tu për e nëmës. Tako je, Boga mi, da ne bi bilo i tebe Ramadane, davno ja je bio tišao, jebeš vesti, sve su laž, kako mi ne ono ova. Jebeš registracije, jebeš one barikade, sve u pičku materno, sve je medijska propaganda, medijska drama. Oj, Ramadane, bre, ti si mi brat, ali bolestan sam, bre, Ramadane, umreću, majke mi paša none. Ramadan! Ramadan! Čiš, hala! Če ti te? Ovo da se mi je. Vot, jedre, si, a. Hala, Živko! Hala! Umirem, Ramadan! Umirem, Ramadan! Kua dresh në nga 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 Tražio si veliku Srbiju, a evo ti kurac! Beogradski pašaluk smo ostali! Bre, moj kući! Samo ovde u kući, bre, kako idiot! Vidi Albanke lepe, umjesto da budu na šamijama i grbave od sise, od kompleksa, lepše nego naše pičke u pizdu materinu! Sad će doći onaj, a sad ću da te izludim, da ti jebe majku. Umero Živko. Jam tu knosh. Kesh me lujt me herë, vesh, ju s'ma keni pola një stilë, që kam bi me një sol, me një gjesht. Për e adres që të thirë në telefon. A për në abonë edhe qatë stilë? O, jo, për e më avonë, vesh qaj baba dimri, që e kom kështu, e. Këta që e kanë sënë muta ka dënorë, po që më në rruë.
40 minuta më keni këtu, pak para se më bo sahatin një minjot si dy shpirta, më keni këtu. Ua, më këtë bo sahatin një minjot, dresh më orë në hutë, të trija, dhe ajde. Ua, ua, i jë më puth, po më knasë kena me shky, me shky, me buze për këtë drejë që të pëmë. Ua, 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 A jeni sigurt? Oj, sigurt jam, po çu stresoj, nuk u knos kështu. Po drejt si jam se kurs se po më knos. Hajt. Mos harro më orë. Vetëm ne, edhe mos mos keni druse. Me sa për t'ja pas nga shqirë 700 ona. Vë zhivko? Po ku e gjete bashkë për vitin e një me 700 ona t'i qivë. Pa t'u knoskesh. Ka gja anë jak balja kom shumë pa t'y ube se pas ka morhesh. Zhivko? Vë dha per. A, e? Zhivko? A je mirë? E të majdanë. Po që a kibrat qivë dreshin o më? E, u mirë, me majdanë. E, që së më le mërë më knoqë, asë për vetëri i mërë. E majdanë. A je mirë? Me. A dëmë të qute mjeku? E majdanë. Po se pas ke morë hesh invazionin? Da i mi madhe da jetem nisa mje, o evo, tri dan, në Ramadan, da i mi ka shniku po fare, Ramadan. Jetë që t'niku në nosërë, në shishë rakikë të paske pjes je mirë, pak ne për bakryqin. To je sve ta voda, Ramadan, nje, da i mi ma... Pa do mjera këka pëllohet që t'niku në nosërë, da i mi malo po... O ti... Da i mi malo, Ramadan. O, umire, mama, da, a ti se kurva shtamo, jo, umire, mama, da. Qap, qap, mëso qapit, po, përbije. Starcu, ja starcu, Rex. Unë e kam faj ti gjatë luftës që s'tje ka qatë herë, po me ti... Ne, Ramadan, ne, nemoj, nemoj, ja staras, vidi staras, nemoj. Stara? A je ploka? Star. Në dhe të nëndën, nuk i zgjërshe, a janë pleqë, a janë trija, veç që është arke rani i fshish i shqiptartë. Bre... Ne, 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 u pichku, ne, moj, ne, moj, ne, moj, ne, moj, Ramadan. Po, ne, moj, ne, moj, ne, moj, ti shqifra, shtatë që në ule, ti shqifra. Ne, moj. Po, ne, a petë zbonë, në ne, shko si ti. Qenë. Se, a, qaj një konë, jo. Ti pa manë zia porinin. Po, e kam zemrën e madhe, edhe jam evropian. Nuk jam sikur jo shqifra karpotet e nonës, që veç brinat si kini. Po, Shqiptori! Nemoj, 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 kudra, nemoj! Nemoj, malo, jesh malo! Rath, shqipua ta nonën, se fëlliron të e shikon ju, veq e kam zemën e modhe. Knej në fazion, knej raki, knej përshesh. Ta shla në vagodin, o brate. A u po du me ta? Daj, da se i zlubi mu bre, i da mi qinish halal bre, za sve bre, daj da te lupim bre, daj brate. Kon me lupre? Ama kërbo sa ati një minjot, dresh më orë në hutë, të trija, dajte. Ova, ova, i jë më puth, po më knos kena me shky, me shky, me buze për këtë drejtë që të pomë. Daj da te lupim. I shumë mërë dur. Pari që rja buzë, u e ti qipsh a buzë të nonës. Чук, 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 чук. Дей, дебо, кто ты славий, а? Чук. Котрецкий там, ай, дай, дай, дай. Ай, гам, дай циркулор, пацан. Не, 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 не,